Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ndërronit nga COVID-19, mësuesja shqiptare 41 vjeçe la një vajzë jetime. Ka ndërruar jetë si pasojë infektimit nga COVID-19. Mësuese nga Rrësheni, Manjola Pepkolaj Nikolli, mësuese që ka edukuar qindra nxënës, është ndar nga jeta në mosh fare të re, 41 vjeçare, pas simptomave të rënda si pasojë e infektimit me COVID-19. Lajmin për këtë humbje të madhe të parakoshme e japin familjarët e saj, ndërkohë që Manjola ishte nën e një vajze. Postimi gjaxhajit të saj, me hidhërim të thellë njoftojmë ndarjen nga jeta sonte të mësueses Manjola Preng Pepkolaj Nikolli, në moshën 41 vjeçare, e cila nuk fitoi dot betejën me sëmundjen e shekullit, duke na lënë në pikëllim babain dhe nënën e saj, Prengën dhe Mrikën, vëllain Andin dhe motrën Majlinda, vajzën e saj Livia dhe bashkëshortin e saj, kushërinjt, të gjithë njerëzit e afërt, kolegët, nxënësit e saj që ai shumë e deshën, lamtumir shpirti gjaxhit që më këpute shpirtin, shpirti yt u pret në paqe. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.